Është lexuesi i bukur i Kuranit. Edin Berisha o. Edin. Më fal be Edin. Unë ku se ti më thush se unë e din, ti nuk e din. A e din ti? Po. Mashallah. Edin Berisha, ti lexon Kuran ashtu? Po. Më ka thonë se lexon shumë bukur. Po. Apo na këndon sonde pak Kuran këtu? Po. Okej, ma e pak qëtë mikrofonin, ma jep një karike qështu të lutem? Që qështu ke një karike shpejt? Hajde këtu gëll. O, shko te vendi i hoxhës. O, mashallah se je tu lexu Kuran. Lene hiç mos e nga. Edin Berisha. Bismillah. Esselamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alejkum selam wa rahmatullahi. A'udhu billahi A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyama Dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sadakallahul Adhim. Mashallah. Bukur be Edin, Allahu të rujt inshallah e të boft mirë, mashallah të boft hajrit. Edin jepja dorën hoxhës edhe qëti hoxhës tjetër. Mashallah shumë bukur ke lexu, mashallah. Allahu të rujt inshallah. Adem Ramadani duhet me e dhon dorën. Hesme. Mashallah. A po sheh Edin kush kush ta mësojë fjalën e Allahut çka bëhet? E duan krejt edhe tjerët për shkak fjalës Allahut. Ec këndej Edin, ki kujdes kur zbresish poshtë e këto. Allahu të rujt inshallah. A e gjejsh rrugën prap ti që te babi? Bukur shumë. Ashtu bro Armend Jelaj 1000 euro edhe Rom Gashi dej fund vitit 1000 euro nëse.